Përshëndetje për gjithë ju të praneshëm këto. Jemi në takimin e raportit 6 mujor të punës së kryetarit për 6 mujorin e parë, flitët e vitit 2024. Ne kemi listu disa angazhime tona, nuk më bon pak në pikat shkurta, si jemi detajizu, pra në gjithë shka, po ato që kryesisht e kemi kryes si punë, që ofshin takime, që ofshin marveshje, që ofshin projekte të hartuara, të realizuara, e kemi përfshirë në slajde që të shohim pas pak për me pas se çka kemi punu dhe cilat kanë qenë aktivitetet e 6 mujorshit të parë, duke mos e përfshirë në 7 javën e fundit të qershorit për arsye se jemi para përfundimit të muajit, po disa e kemi paraqit këto. Normal që është natësi me darë me një raport të punës që ka pas vërtet dit aktivitetet të ngjeshura mërënda atyre përgjithsive që ne kemi si ekzekutiv e në kryetësaj unë si kryetarë komune. Besoj, kështë shenë ma mirë për të lomë pas taj vend edhe ko për diskutim, me fillu me slajdet nësë me ledzu këtë pjesën teorike që nuk besoj në ashtu kështu, ju e kene bo punë shumicën, po fillim me slajdet, natyrë nëse je gati, që mi pa ju ma mirë, nuk e dija dhe të mund të shefni, që e fillojnë me takimet që e kemi pas në ose onë sekretar komune dhe shefni nëse janë përputhën a mirë. Shefni te me ambasadorin e fundit ka qenë takimi ambasadorin e bashkimit e Europian, që vërtet ka qenë një takimi frëqëm edhe me diskutime që kemi bo, projekte që janë realizu për mes fondeve të bashkimit e Europian, që ndyku një vizit një 4 orë nëse zgaboj ose në 75 orë që rralë herë ambasadori i bashkimit e Europian shkonë një komune dhe po thamë kushtimesh të umë kohën me një komune të vogër se kone. Pastaj me Humanity First për atë pjesën e ndimave që qytetarët kanë përfituar. Në këtë rast e kinë është një takim me Humanity First të Gjermanisë, të cilët e kemë realizu një projekt për dhomën e vlerësimit të fëmijëve me nevojat veçanta që ka kushtu dikunja mbi 3.000 ose 3.200 në shta isa më kësh përmisu këto. Ka qenë shumë e nevojshme, në bashkëpunim me gjithë, Beka ka këtu edhe Amiri që është dhomat e qendra për punë sociali. Pas taj me radhë me gjitha këto, për mos më përmend prapë me emra se na bon shumë, qoftë edhe këfori italian, Islamik Reliefi, me bashkësin islamë ka qenë për ngritjen miratimin e shpenzime dhe varrime që ka qenë në mranda këti 6 mujore, nga 170 në 250. Pas taj takimi në Likovës, o pesho me kryetarën e Likovës, bashkëpunimi me ta, është këmbimi për voja, takim me USAID-in, Humanity First e fundet takimi me kryet presidentin e Shqipërisë që këshim që shpallë qytetarën deri i Drenosit. Dhe kjo është si ide që dhe ne e kemi ide në përshpallet qytetarët në derit, por të shojmë procedura se cilat janë. Takimet të ndryshme pastaj ndërimi i komandës së regionit të Lindjes që jemi pjesës antarë nga 10 komunat tjera pjesë e këti regionit, takim ose bëjnë e të tjera të ndryshme një vizit në Barcelon para këti muje e disa tjera më radhë. Dlaca në Athenon nëse e shojmë për mësë me thë këtë fotografit më rënë se i shirë një atje në takim në Dlac në Shqipëri me kryetarë me bashkisë e Kavajës me krenarës së gojeve që është institutit për agencionit për mbrojtjen e të dhënave dhe qasin e dokumente publike, e disa takimet të shumë të qoftë edhe me ministrit të ndryshme të linjës të dhe të ne kemi pas bashkëpunimet të ndryshme. Në kondër këtyre takimeve dhe bashkëpunimet që kemi pas në biseda, kanë rrëdha apo kanë derivu edhe marveshjet të ndryshme që pas taj kemi bo. Dhe një prej atyre për shumë është me e organizatet e qeveritare TOKA. Tashtë TOKA si organizatet e qeveritare
duke kështu me një ndikim shumë të vogël, por te ne ka pas impakt jashtëzakonisht të madh. Edhe mirë, për vjetë që është edhe Orhoni këtu që ka qenë një pjesë nga Zotës Toka bashkë me drejtorin Isni Luri. Dhe kanë dhënë një kontribut sidomos në fushën e ambientit. Por përveç kësaj, ne kemi diskutuar bashkëpunu edhe për projekte të tjera, qoftë për ngritje kapaciteteve, të ngritje të përgjësive profesionale që mund të ne i hulumtojmë apo i kemi ne si potencial në anë të lezë. To ka qenë një kontribut i jashtëzakonshëm i përfaqësuesve të organizatës Toka. Pastaj marrveshje me pensionistët e TMK-s dhe FSK-s, simpatizantët e Elita, është një organizatë tjetër, ku ne në takimin që kemi pasur, në marrveshjen që kemi nënshkruar, është realizuar një trajnim për përdorimin e mjeteve të zjarfikjes në përshkolla me punëtor teknik. Tash nuk po më kujtohet me xhet aty që nuk më cila ishte data kur u realizu, shumë me shumë sukses, edhe është vlerësuar si shumë e nevojshme për parandalim të një rreziku. Marrveshje tjetër që është bërë transferimi i rrojeve të pyllës kanë qenë në kuadër të drejtorisë të pylltarisë. Këto dhe është transferu në agencionin e pylltarisë, edhe këto kemi pas një marrëveshje të nënshkruar, natyrisht si pas ligjet, pikës 7 ligjet 08-137 për pyjet. Marrëveshje bashkëpunim e postën e Kosovës me qëllim që të njëftojnë qytetarët të posedojnë në kohë sa më të hershme faturën të atimin pro, cila ka qenë ideja. Ka njerë mu ka duke edhe mu paketa për të kjo me bo, po të e po kërkesën e qytetarëve se nuk janë shumë të njëftuar me kohë, nuk i kanë marë qoftë fakturat ose diçka të atimit, na kemi konsideru se duhet bëjmë një marrëveshje me postën për të qenë ma të shpet në pranimin e këture faktura dhe për mësë pas dilema a i ka shku faktura a jo dhe me qenë ma transparent në me qytetarët. Edhe kjo ka pas një ndikim shumë pozitiv. Pra kjo që ishtë me pensionistët e të mëkës FSK-s, po kjo me AMJ-n që shpesho e pas kemi. Po, marrëveshjen thamë atë për rritjen e, apo heqen e shpenzime pas kjo shkru, për shërbimet e varrimit që thamë atë në shumën prej 250 euro, natyrisht ka qenë vendim e kuvendit, propozimi e ekzekutivit, kjo ka kalua dhe mirë që Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal e ka miratua dhe ka pasit leqme në raport me disa komunat tjera që dhe nga këtuj se të paleqme. Një marveshje tjetër ka qenë Ministrinë e Zhvillimit Rajonal direkt me Ministrin, ku jemi përfitus të një rrugë që veç jemi gati në procedura, se vimë në këshirë ka se së dhja kanë bërë zëtimin, se sot kemi votu për realokim të mjetëve, dhe besaj bërë zëtimin dhe fillojnë dhe procedurat e të ndërimit rrugës të blacën 99, ajo në kuptën se veç ajo pjesë përmbyllët, se diçka një pikë shumë e rëndësishme historike për ne, po se po përve nivellit qëndrorë ose nivellit qeveritarë që ne kemi dashtë me ngritë në këtë nivell. Adhe këtë marrëveshje që kemë kry, janë diku 80 mjerë të ministrisë, a diku një 50 mjerë janë tonët. 20 mjë së di kanë realokuar, është këto drejtëresh? Shëmë për të falendruan të artë e kuvend, dhe më starroj se më stjesë bërqë. Më ndonë bashkëpunimi në zdomës tregtisë të industrisë Kosovës për krim partneriteti publik me cëllim të shkëmbimit dhe ofrimit të këshillave profesionale për bizneset në fushat të ndryshme. Natyrisht, në jose kemi në levërdi ekonomike të drejt për drejt, po për mes këshillime të ndryshme për me rritë nivelin profesional të zhvillimit të ekonomisë, ka qenë dhe ideja e nëshkrimit të kësaj marrëveshje. Memorandum bashkëpunimi, projekti për furnizim e mjetet didaktike të dhomës për vlerësimin e fëmijëve thash në fillim, ka qenë një projekt të cilin AMJ, Humanity First në kuadër të AMJ-s, që është realizu diku në maj e kemi përëruat atë projekt, ka qenë prezent edhe përfaqësuesi ligjor i AMJ-s, që është për në gjithë botën. Pra i vetëm në Kosovë, për mes përfasuzve që janë në Kosovë. Rëndësim këta mbesedinit që
Thash nuk është ka njëra jo shuma e mjetëve që te shpenzojnë me një projekt, për roli dhe rëndësia, qëllimi ati projekte se ku e kemi. Ne dim që kemi fëmi me nevojët veçanta që janë rënë për shkolla, po edhe në qerdhe e vlerësimi të tëre pastaj është dashë në pas një dhomë qoftë dhe si kriter, po kjo le që e lunë edhe rolin ma të drejtë për drejtë për me vlerësu sa të fëmi, se sa jemi në ofrimin e kushteve dhe mundësive që ata të tecin në një zhvillim ma të shpetë e ma normal. Një marrëveshje me kolegjin e AB, kjo marrëveshje edhe kjo nuk është diçka që kam e pas në impact ndështa të realizimit një projektit me ndë një mjetë monetar, po me mbështetjen e ideve e projekteve për mes fakultetit të arteve që diskutu me rektorin, në kodrë të arbës është fakultetit të arteve që ata të blacën atënon më arë me vizitu, edhe njërë të organizume, kështu e kërkova në kodrë së marveshe, me qenë pjesë e vizitave të blacës në Athenon. Na duhet bashkë me juve, me gjithë tjërë të ata që si janë këtu, një dha shumë rëndësi kësaj për me promovu vlerat e blacës në Athenon, që po i konsideraj une, ju pajtoni, jam shumë i sigur që pajtoni, që ka një vlerë nacionale, nuk është vlerë e nivellit lokal, po vlerë nacionale, që jo pandu një arsye e kom qëtë se holokaust shqiptarë. Marveshje me CNVP-n e organizatës lapë qëllimi ka qenë i rallimit pyje me vazhdu, ka qenë pra pak vitesh një projekt rallimit pyjeve. Tash ne jemi, tash pas me drejtorin e pyltaris, a ke ardhe, Andraman, mirë se ke ardhe. Edhe jemi në procedura, këto procedurat e dinin që janë pak lashme të ne, pak komplikume, pak ashtu, pak shtu, po jemi gati në fazën e funet, është rritë të nderua, është kështu, drejtor. Në besoj së shpeti kemi fillu edhe me këta që kjo është e mire dëfesht. Në është të levërdesh me dëfesht, është një që bëtë rallimi pyjeve, ose që asaj pjese që nëra kemi planifiku, po dhe funizimi si që kemi shkollën në Goronc me, që është për thoni drejtarës së sfinë, që mujme acilu, me ashkla. Me ashkla, nëse Goronc e ka ndryshë e pak një farë, po me ashkla që është shumë rëndësishme se nëzemja e shkollës bëtë për mes tëne, ka qenë një projekt i maherëshëm që realizu për mes tëne. Po e ka dy veprime me të njëtën angazhëm. Të takimit me shokimi... E këtë marveshje për që ta shpesho për një agregat, konë së vdilë që? Së vdilë ka i me këtët Jehovajt më duke, së vdilë është kështu. Në ka qenë një agregat për të fabrika ujt shumë nevojshme, shpesher kërë në alë ujë atje për shkak të rrimës, ka pas munges të generatorët, ta në një marveshje, si iniciative në nënkryetarët, edhe shumë shpete kemi realizu këtë projekt. Të marveshje të pas kemi pëmduk, dhe marveshje me infrastruktura nështë rruga Goronc Krevene këtu, kemi qujtë në rruga Krevene Goronc, po zdo me thot që fillojmë për Krevenikut, fillojmë për Goroncës, qëllimi është në arrit me një shumë prej 400 mjerëve për me asfaltur rrugën deri të Pishat, ose nëse kalon, ndikon një pik, një gjakosht, një pik 8 kilometra, që po besoj e arrin ato Pishat, po mund të me të kalu, për me kryu hapsir, ose mundësi zhvillimit të turizmit që ndrushëm, që Majlindave që është gati në përfundim të asoj desë të Majlindës për me realizu projektimin ati parkot për rekreacion atje në të Pishat. Kjo ka qenë edhe ideja pëse jemi përcaktu për atë, që rruga është 6 kilometra, po probleme që nësë kemi mjetë, e nëse 400 mjetë janë prej Ministrisë të Infrastrukturës, ata e kemi është doshtë me ndonë një piesë, edhe me fillu, nëse arrim besoj si vjetë, ves me fillu. Marveshje me sharcemen e kemi pas investime ose mbështetje për sharcemet her pasere, po në këtë 6 mujor kemi arrit që një autoambulans të marim, edhe e ka qenë kërkese këgja e hershme përshka këtë mungesës autoambulansës, përveç tjirave ka qenë edhe kompletimi me pajisje që kanë qenë munges të ambulancës tjetë,
tjetër që kemi pas në posedim, po dhe të nevojave tjera brenda që këmë fasë. Marveshje me shërbimin sprovues të Kosovës për lecimin e ekzekutimit të masa dënimeve alternative. Zakonisht kemi pas raste tila, besoj Beka dhe në këtë pjesë dhe Amiri, që ku ka dënime të ndryshme i kompenzojnë me ditët e punës këto, sepse është një farë regullë i ekzekutimit të masave që merën për një dekan. Është në diçka e tilë kemi marveshje pra për me lecu këtë masa. Te subvencionime, i shqip speshof në marveshje po, e ke fundit ishte javën e kaluame që më duket ishte të premten në marveshje bashkëpunimi me poliklinikën Pleura, edhe kjo shumë e rëndësishme, mbile është një obligim, po thamë obligim e marë për me njoftu të gjithë të interesum që janë për me bërë ekzaminimi mjekësore. Poliklinika Leura e 40% në basë nërveshës që kemi bërë bashkëpunimi, ta malirë për gjitha kategorit e dalën nga lufta sociale dhe ata që janë me kushtet fështira ekonomike. Pra është të levërdishme dëjanshme kjo, edhe për neve si qytetarë që jemi, po edhe për poliklinikën që sigurisht ata ka nevoj pacient me i trajtu në klinikat e tëre. Të subvencionet, thamë janë bosh për ndarë ndryshme subvencionet që në kulture, buqësie, gjithë kun nësë më një radhë zë ndoshta me i përmenë, nëse kemi pastaj diskutime që shivë në besojnë basë fotografive në ekran, në nëshkrimin atyre marveshjeve që u dashtë, kontratave që u dashtë me në nëshkru. Këto dhe ketë këto që për thamë, ju e keni kry shumicën e punës si rezultatin e këto, po zakonisht për mbje muhi se në basë lizit me i raportu. Marveshje për klinikan, këto, për të subvencionet, të që i patë ma herët, nështëta këto ko kanë matë veçanta. Projektet hartume, ata që thamë fillim, nëse mërës të projektet, po. Në shifë një janë 2, 4, 6 projektet të hartuara, këmë fjallë për 6 mujorin e partë të viti. Ndërtimi i balkon panoramik të shkrojnë të UÇK-s. Në ka thotë drejtoresha për mojme dhe pak, si të heshtër dhe sa të kompletohet krejt, pas taj delë edhe dëgjën publik, sigurisht, edhe shumë mundësinë e realizimit, që shë diskutu në besoj vitën ashëm të realizohet e ata me mjetëve të nukë. Ose eventualisht me një thirje që bëhet për me zhvillimit rajonal ose qoftë një tjetër. Ndërtimi parku të pishat në fshatin Goronc, që thash ma herët për shkak të zhvillimit të turizmit që ndrushëm, është aje ideja rrugës për me kriju mundësi ma të letë të zhvillimit turizmit, për shtadhe kjo është kjo park ose kjo hartim i projektet në fshatin Goronc të pishat. Projekte rastorimit bunkerat të parku Isa Berisha, kemi diskutu edhe kështon, kur s'kemi pas takime zyrtare, është shumë më rëndësishme jetësime i bunkerve si vlerë historike, qoftë ka njerë që është e dhëmshme, po ka një histori që nuk mund përsërit, ishalas të përsëritet, po një histori që në si honë e lesë du të me ngritë. Ideja ka qenë me bo një për bunkerve muzeet qytetit, këto posunojmë, dytë e tjerë një galeri artës edhe ose një kafiteri, që me specifika, jo kafiteri vështë me shku me piqaj, po diska që do tjetë shumë e rëndësishme. Projekti asfaltimit parku Memorial Blaca, ata që thashe Ministrinë e Zhvillimit Rajonal, sot që është bërë dhe alokimin janë 18.20 mera për mes kovendit, dhe e përjetësot dhe kompletohet si projekt. E kjo është u hartu prej për atë në eksperta se ka një përshkrujnë në për komente Facebooka ku keni ato eksperta, që te kemi? Ju e një ato eksperta, tash nëse dikur së nga vlerësot, në e një këto eksperta që jenë bërë këto projekte. Projekti asfaltimit rrugës në Acurë, është e rruga në Dremjak, është në rrugë, familia dëshmorët në Acurë është frekonton qatë rrugë, që vëtë kompleta e, po është një pjesë asaj rrugë, edhe aty është edhe hartimi si projekt, është i gatshëm, është në procedura, po besoj që shpeti realizohet. Projekt rregullimit deponimit betonimit të ngurta në fshatin Goronc, ne jemi përcaktu për një lokacion, jemi në fazën e procedurave
për shkak të Ministrisë të Ambientit që janë si procedura duhet me realizu, po është në proces. Të mbështetja të rinjëve diplomuar me ofrimin e punës, jeni disa se dija ka këto që janë me këtë projektin e fundit që një, tjertë spedi, për janë diku sa jeni kretë, dhajta, po? Nënë, kjo është e mirë se i kanë dimu, besi se cili ku është në zyret e tëne, ma me menja që i ka vlet në me pas një numër caktum të praktikantve, edhe e bajnë përvojnë, për dhe i ndimbajnë, apo asistojnë në punët e zyrtarve tjerë. Por shpresoj se cili e ka vlerësu që ka qenë shumë nevojshme, e nëse me Bekën sa diskutum, se di Bekë ashtë dhe konspirim e thonë, po sa diskutum që në kërkes për zotin e periode 6 muaj e tjetër, dhe pse kanë kohë një 2 muaj. Po me zëthatë, jemi të interesu me zotu, me falenderu Bekimin e publikisht, për këtë bashkëpunim që për në afronë dhe me pra interesi i qytetarëve e ka gjetë mënyrën e bashkëpunimit me se cilin zyrtar. Të festivali folklorik, vëse i kene qenë dëshmitar të realizimit të edicionit 2 të festivali folklorik, që është gjithmonë 9 dhe 11 qëshori, si pas meje, ka qenë një revolucion kulturor që ka ndonë në Antelezit, që nga viti kalumë si edicionit parë, si vjetë, që nga ajo lërsimet, sidomos të jashtme, të pjesmarve që kanë qenë këto, kanë qenë shumë pozitive, dhe kanë qenë motivu se për nërë me vazhduar dhe botë tradicional ashtu si që kemi planifiku. Në ka qenë mirë, mëse ju që kene përjetu ato ditë, kanë qenë shumë mira. Të drejtoria administratës, realizimi projekte transmitimi seancave të kuvendit, mëve që kemi fillu prej janorit, apo? Prej shkurtit. Ne me në transmitim që ja kemi këto të vëfestina, kemi një marveshje që paralizohet edhe kemi bërë shumë mirë për hirtë të transparentës kundrejt qëtëtore për realizimin e punëve mbranda komunës edhe mbarvatjen e punëve të kuvendit komunës. Miratimi i kodit e etikës dhe mirësjellës të kuvendit komunalë. Furnizimin në të rinjë me e perdere të rejnë në administratë komunale, pranimit, dërzimi të këfamilit nevoj i modrave të konfiskuara. E kjo ka qeni, e këtu du me lartu, për thëmë kështu drejtoresh në administratë, ka qeni shumë e kujdesme që rralë komuna ndështë ta i shvizën që të mundësi, të konfiskimi i modrave. Në jesë në ka një punë është ta individualisht, po si qëdhetarën përgjësi, kanë qeni disa artikuj shumë të rëndësishëm, e një pëjtërve ka qenë për administratën një automjet. Pjesë e procesë registrimi popullësis, që është vëllohë qatë 6 mëjërë të parë. Jo, dhe në ka qenë pjesë e këti registrimi, qofta në për komisionën dhe shta, po e këni qenë pjesë aktivitete për registrim. Ka shku në regullë, sa dalëm të knaqë me numre, në është diska tjetër pastaj. Kjo është një gjendje reale që të ne do të shofëm sa të delë numre. Pajisja objekte administratës komunale me printer, multifunksional dhe kondicioner. Po, kemi probleme këto kondicioner, të o ajetja këto në ikon? Po, ajetja, se në di që të në prata ajetja për bëjmë publike, po, këtë kemi probleme kondicioner, ne jemi në procedura, është proces, punë e këtu një kondicionar, po besoj shpejt edhe ka më realizu. Drejtoria për bugjet dhe financa, drejtoresha si vjetë pare nuk ka shumë, po vitin arshëm e ka rritë për 1.300.000 euro, nuk e ndinë se s'na i merë arsimi komplet të një tashohëm. Nësë kështë se vëmë se di që atë bugjet në përdurtua kalën, po me gjithat në kemi më orientu qatë bugjet që kemi. Ata që sënë ku vend dhe diskutum, nuk është ideja e dëshirave, ideja është e orientimit të ati budgetit që kemë, asa në mbetet. Nuk e dim sa e morën. E rjetë e boni një pytje, kur kryje nëse, shpëdia e rjetë a i nëmëri, nuk e dim kur kryjet. Me mujtë sa ma shpet që e krym, është mirë për ne, por nuk e dim asë një sakët, do tjetë shumë e sakët. Se gjithë mund këta avokat për dalin me kërkesa ndryshme,
Edhe në fond e di që me buxhet jemi keq. Po çka të mundi më orientu ke me orientu të prioritetet. Më shif në këto të kategorit buxhetore që janë diku 6 apo 7 kategori buxhetore, e se cila ndam në pe pongave shtesave. Nëse vrejnë këtu është një përcindje mbi duhet jetë 60-61%, është të drejtoresh. Pra veç poga dhe më ditje është 61% e buxhetit. E llogaritën sa vetë. Nëse 2.075.000 € është buxheti në poga, çka na mbetet për investime kapitale dikon janë 543.000 €. E këtë investime kapitale nëse si marrin kredit në poga, inshallah si marrin se pi viti tash, pi muaj tash jesin pa poga, ata llogaritni në 500.000 € që i merr kontrata kolektive. Edhe ata po flasin vetëm për arsim. Po pastaj kjo involvon edhe shëndetësia dhe shërbim, shërbys civil ose ku ta diun edhe kategori tjera. Pra është një problem vete. Punë dhe aktivitetet që ka kry kjo drejtori, e kene këto të përgatitja publikimi raporteve, sëri këtë hyra dhe shpenzimeve, barazim mujor në thesar, bartja bilancët pashpenzuar nga vitin në vetë, publikimi borgjet publik për çdo muaj, hartimi raport financiar janar mars 2024, hartimi pasyra financiar, hartimi kornizës të fatmesën bugjetore, mbatja 4 dëgjimi bugjetore për kornizë plakabe që veç që kemi kry si, si dëgjimi bugjetore, që që jenë konë punë të ngjeshura, angazhime të ngjeshura, obligime që se cili është involvu. Ne po them është drejtoria financa, po këtu janë involvu tani se cili që ka pas të pojë me qështën e financa, për mësë me përmenë se cilin veç e veç. Për bërë që e këture përgjësive financa është drejtoresha, e pas taj të gjithë ju, që one i bërë të gjitha përgjësit si kryetar komune. Drejtoria për arsim, pyti dikush atje në kuve, nuk e di që kene bërë për arsim, drejtori e Sharek janë bërë shumë punë, edhe në maherët e vitet e kalume, po për 6 mujorin që janë listu, është bërë një marveshje me kompaninë Sharcem në mbështeti financiar për staf profesional. Dine ka pas psikolog, që është pagun prej Sharcemit. Ose marveshje me profesus të rëzotës të Librari Projekt of Kosova. Draft marveshja me CEU-n për digitalizimin bibliotekave. Draft marveshje me po, paske dy, pjesa e panelit të në aktivitet në libri hapur, që në kemi pasë aktivit, gjithë bashkë kunder gjumës urejtis. Përurimi parkët e shkolla Dardania, dhe normalisht projekte realizun nga ekoklubi e shkollas, dita solidaritetit, mojë që në toka, po vazhdo një implementimi projektet e bëjes në shkollën fillore i Lastaci, që është një projekt gigant, po thamë kështu gigant, shumë i madhë për neve në Antelezit, ko për me për kompletohet infrastruktura e shkollës komplet, e tash a i kulmi e këti projekte është vendosja ashensorve ose ashensorit në shkollën fillore i Lastaci. Projekt, apo është realizuar dhe pjesë nga programi drejtmalit, nga moshti kanë qenë pjesë në Brezovicë, edhe janë zhvillua aktivitetet ekspozitës, artit, poezis, aktivitetet tjera, sportive, gara, e të ndryshme mësmej me radhë, që kanë qenë edhe pjesë aktivitetet mujë qëshorë, që kanë fillu nga një qëshori, po edhe pra qëshorët ka pas aktivitetet sportive të tjera. Apo më me përcjel me... Drejtoria e urbanizmit ka dasë dhe mbrojtje së mjedisit, një që ka bënu shumë kë, po e mënu i gratin kështë. Ndë që ka bënu, nuk është bashkë pa punë, të e di që është pak ma i vjetër, pak plak, po këtë gjaj ka dhe zërë. Projektet pak për relaks në este, dhe projektet cilat gati se paralizohen, projektohen, implementohen, janë gjithmonë të koordinuara me si cilën drejtori, se këtu s'mon është mikë, po një përgjësi të veçan dhe ka pasë e drejtori e urbanizmet që është drejtori i këto. Po është përgjësi veçan pasë, nëse. Gati zakonisht në logarin pëse
Nëse nuk ko implementu një projekt, që s'o implementu, pëse realizu, cila është arsyeja që krejt ka pak jemi faktor ku realizohet ose kur së realizohet. Po me zëdat ka bo projekte që kanë njërë në raport me bugjetin që kemi nuk është letë me bo një projekt, që s'tin ku orientu në përpara, gjithë s'ka duket prioritet. Duhet gjithë s'ka me shmonë, dhe shte me bo një tjetër, po mirë që kemi arritë me i koordinulli, që është ka disa, tash nëse duhet me listu, i keni besa e në ekran, mundi me i pa, edhe pse e një pjese hartimit këti raporti 6 mujor. Drejtoria e Shëndetësisë dhe Mërqenjes Sociale, edhe këto disa e përmendën me që këmë fënë atje. 400 pako ushqimore në shpëndon familjën vështirësi ekonomike dhe asistencë sociale. Normal këtë në shpëndon krejtë për mes OJC-ve të ndryshme organizata, të përfshi AMJ-n edhe Islamik Reliefin. Vesh në bathe për 92 familje, këta që thash me këto modrat e konfiskume, përfitim në autombulancës nga shërcemi, EKG dëmët kanash prej Alba Grupit mujnë e kaljumës nga bojës separat 2 muje, karroca, shtoga, këto ishtë donacioni i fundit që një qyvetari unë të lezit Becervilla. Ka qenë vitin e kaljumë në një në vizit këto, më dhe në kërën për pushime, na jemi taku e kemi diskutu e ka shpejnë nga dishmëri se mundësine kështë për me i ofru që to që sot tash shumë vëni ka siel situacion të vetin. Asë një obligim neve s'na ka ngarku, gjitha e ka me transport, me doganje, me dhe pse na me ndumë që mësë me i doganju, pa e këshkry, me nës na ka lonë asë një dokument si barë, për dhe bërë përveç kërë i ka prunë në bëllonë, që që jemi shumë falenderusi. Vizita është të pjake gjatë pas mëjohet, janë bitë 686 vizita, dhe vizita për nënë dhe fëmijë 188 vizita. Nuk e di ndështë ta ishtë dashë në e krasi me bo me periudat e njët, apo me nëzëtat janë vizita për 6 mëjë, 686 vizita edhe 188 për nënë, po, nëse, në thash për raportin 6 mëjore. Po, janë, është mirë, më thonë. Janë shënua ditë ndërkëntarë të shëndetësisme aktivitetë ndryshme edukativë shëndetësori, ato qëto aktivitetet që kemi pas në ditët që janë caktuar për shëndetësi, na e kemi shënua. Pjesë asa kam qenë disa redhone, po edhe ju më bashkë. Për shëndetë aktivitetë të vërimi gjau, këto nëse më ko këto, fatë këtësisht, po, ju e keni bërë punë në juve. Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizëm, gati se i përsëritëm ato që i thamë të projektet, është në një koordinim me edhe me Drejtorinë e Urbanizmit, të financa dhe me gjithë drejtor tjirë, është dashtë mi koordinu për mi arritë me projektu e para projektet, me hartu projektet, pastaj me fillu me implementu, janë disa mësme, se i thash ma herët, nëse botët tepërt nëse i përsërisim. Qëta se pas në thonë të keme i pa fundit që keme rrëq endë s'ka fillu për gatisht edhe kënë procedur të smart projekti smart sistemit këto me përlu me lepec vlerësimi e hershëm i rëziku nga vërshimit që është në bashkëpunim me një komunë të Macedonisë këto në urna po subvencionimin që ka qenë hera e parë me mjetët monetare. Me le me thonë drejten, kërë diskutëshëm, fillem edhe vitin e kalium, se qërë do t'jetë mënyra, ma në funda rritëm me gjithë. Tu u koordinu, konsultu edhe me komuna që ka pasë rastet tila, gjithëm në aspektin ligjor me mbulu. E di që ka pasë dilema, masaj alia se vëmë këshyrë, ka pasë dilema, po bërë e qartë, ka pasë dilema sa jemi në regu, kem ka përqyja zakon në shumë alia. Pra, se cili është i kujdesëm sa përpajmë dhe shka mirë. Shëtë definitivisht ka qenë që ne e kemë vërtetu ma erët, po e mira këtë këso e është jë shumë ma që ka qenë dhe të mjera, po hapi i parë që kemi bo. E tash, nëse kemi mjetë ma shumë, vjetin hashëm, mundim me nda mjetë ma shumë edhe biznesit qofë me smartës ata që ka vazhdimësi, ne i subvencionim pëse ja. Po kjo ka qenë shumë e rëndësi. Se zdeshtonë gjithë se cilin, po qëto dyja që ishën shumë të rëndësishme për neve.
Drejtoria e Shërbimeve Publike emergjencë se kemi arsim në me Tongoa Ingrati, po është e përpjet me ujin, besoj jemi në gjendje shumë më të mirë. Po ka nevojë hala, ne kemi pas sot edhe në kuvent, edhe me rjetër, me njëzën e kemi për dit, ka do të lashe, se dhe mas një lagje, po besoj është problemi i gypet, apo rjetit, dhe ta gjemë defektin edhe me sanun se cilë është taj problem, po jemi në gjendje shumë atë mirë se vitet ma hershme, se kapacitet të ujtë ka mjaftushëm, veç duhet menaxhimi me pa eliminimin e defekteve. Edhe me rjetë të ndryqimit publik, e di që dhe si vjetë janë realizu të shtriri e reja rjetët, përveç atë në riparimeve që kanë qenë në ndryqim të rrugve. Shpur, po, shpur të atë mbeturin. Thash mështë përmende se cilën veç e veç, se ka pas me vërtet do investime gjithmonë në raport me bugjetin e kam fjallë. Teritoria për bujqësi edhe zhvillim rural, aje që ka qenë veçanti është asaj me cëvën e përnë që përmena maherët, për menaxhim pyjeve edhe subvencionimi i fermerve, që këtë vit kanë do diku një 85 sera, kanë qenë 84, po, kanë qenë diku në ratë 60 planifikume, për pastaj e kemi ullat shumën, e kemi rritë nasi komune, e kemi ullë për bashkë investuosin që o qëvjetari, që e rritë diku në 84, për të në këndi që 85. Organizimin planimit kërkesa për aplikus, se ve, nasë si drejtërije e bujqësisë, si drejtërije pëlltarisë, nuk mundemi ndoshta me realizu projekt, pa për mi ofru shërbime gjësëse. Gjdo kur që ka pas nevoj, për qëfar do drejtore e konë shumë efikas në këtë drejtim, shumë interesu mi ndimur dhe di që i kam shtetë. Por veç subvencion që i ka pas edhe marveshve që i kemi bënë me Islamik Reliefin. Drejtoria për Kulturën dhe Sport, drejtoresha, ka realizuar projektin e festivalit edicionin e dytë, normal është pej si vjetë ka fillu me drejtorin e rej, e di që ka qenë sfit, po bashkëpune me gjithë neve dhe me juve, ka rritë me qenë e bëshme në angazhimet e punën rreth organizimit edhe bashkëpunimit me rinin, avancimin e sportit, edhe se dhe mështë kulturës, e tash është revolucion. Tash të që kësha lo kërkuj atë krenarin individuale, po kjo është një punët për bashkët e jonët që kemi bëse, i kemi edhe shtytje realizimit ti projektis si revolucion kulturor. Manifestimet e di që ka qenë shumë e kujdesme kër janë që dhe mështë të ditë të ranjeve të dëshmorët, qenë ditë përkujtimore, e kështu me rallë. Turnere këto monsës synës do detaj, edhe në fund të ju falenderoj shumë që më dëgjut, se është shumë probleme më dëgjut, diska që i kini kryu ju, punëtën e mjo kalëzu punët e ju, e kështë falenderoj shumë për bashkëpunimin e para, dhe falenderoj për kohë që anë vetët në më dëgju me vëmendje, falenderoj. Se keni në pytje, banja kryetarit. Tashë keni me bo pytje vetit, mëni me thonë pëse përse me isnija me bo pytje vetit pëse ka kryqë të prejkë. Jo, nëse kemi diskasin që është kjo konë, tashë si përfasisht disa nga takime, marveshje, projekte, hartime, tjera, tjera, disa. Me i në detaj jam i bindu që një atë tre fesh ma shumë letra bajmë të i detajizu se cilën punë që kemi bo. Pësë si këna kushtu shumë rëndësi proklamimit, një punë e shumë dvogël, hadhe se ta qesëm vis në letër. Po, ato që janë si përfasore e shumë të rëndësishme në esencë, që të edhe kemi paracit. Po, nëse keni diçka, se kjo raport, pastajnë edhe në raportin e 6 mërëve të dytë, kanë më përfshim me një raport përbasht, edhe më kompletu në fund vitit, ose një janar, kër është raporti për vitin 2024, që atare përmbyllet komplet puna e 12 mujës e një vitet të qeverisës tonë. Të falemderit dhe njerë. Administratorët të nëse donë se
Nështë të dhe takot për folë si administrator të ashjone të leze, nëse ki diçka, po edhe tjertë, po ti si administrator. Për momentin jo, po në tarpën do të kjesë. Besoj që jam të i prit do me shkrem të i binë edhe ka me patë kërkeset zërtare. Saj për këtë projekteve, përde. A ke njësi mu livdu, ka investime, thash, kretarë, palim dhe redhe në herësi. Kasë. Rastisht e falenderova Bekën, se e disa që ma sënë më thotë pëse së më falenderova për punë që më bëmë publike, është e falenderova. Është e jakoj dhe më... Ju do pak, a di thashe dhe në herë. Ja, falenderoj gjithse, është... E sinqerisht për thamë, ta është pak ka njerë për relax, po... Për të falenderoj gjithse cili... është besoni për të falenderoj dhe qytetarë që ka bashkëpunu me neve, anë i pëse konë pjesë e komunës. Se në momentin që zbashkëpunën qytetari me neve atare ki problem, me thonë realizua këto sa ta. Se ne ka njerë i kemi ato të lashet, divergencat, derisa pa arribe miratu një budget për me ditë cili është maj mirë për qytetari. Nëse qytetari nuk pajtohet, ta një është një problem. Shë që është për të falendru qytetari për bashkëpunim, qëfar do që në qëfar dhe forme që ka dhe unë ato. Përshëndetje kryetar, drejtori, zyrtar komunal. Nuk e pa parasysh që ne i kemi dhe në kuvend komunal gjitha këto raporte që i tha kryetari, mirë po besoj që janë të duku kryer dhe do të kryhen me kohë caktume që pëse kemi dhe shëndetin. Kështu që i përzoj gjithë drejtorit dhe zyrtar komunal që kryin punët e tyne, ju roj punë të mbarë, me thonë gjenë fond vetë, kaqë, respekte për imë. Nëse ka dhe kështë të qka, me shtu, me qëfar do që tjetë? Nëse s'ka, konsideraj takimin të mbjullë, farëndirë shumë për prezident, farëndirë të mërë, ja, e të festinës, farëndirë.